Teksa pritet mbledhja e ardhshme e Këshillit Bashkiak për të dhënë vendimin përfundimtar mbi dhënien me koncesion të parkingeve në kryeqytet, qytetarët shprehen kundër. Shumë mirë për kështu e dhunë. Na e nxitni atë më mirë. Po se kështu po e bëjnë, kështu e do ky popull. Shumë gabim në përlagje. Ku do dilim këto makina ne? Paguajte, paguajani, paguajte, çfarë do bëjmë ne? Shumë mirë me lekë bëhet. Edhe në përlagje? Po, gjëne. Po pse? Po si, pa lekë, ku ka pa lekë sot? Çdo qytetar i Tiranës që ka një makinë ose miratohet ky vendim, nuk do të jetë i detyruar të paguajë vetëm në rrugët kryesore kur parkon makinën siç ndodh tani, por do t'i duhet të paguajë nga 20 në 150 lekë për të parkuar makinën në lagjen apo poshtë pallatit. Ndërkohë që në vendet evropiane kompanitë koncesionare nuk operojnë në këtë lloj forme, por së paku ka një tolerim mbi parkingjet e lagjeve ku qytetarët nuk paguajnë.